të zhjore fushore, malore, edhe po të kishëm numrin si pas standardeve që përcaktuhet, do të ishte i vogël, nëse vetë ne si qytetarë nuk jemi të kujdesshëm që mos të shkaktojmë atë zjarre, sepse kur shkaktohen atë zjarre përfshin si përfaqe të mëdha, edhe kur e ki numrin e kompletum, o problem mu ballafaqu me gjithatë numrët të zjarreve që bën, edhe me si përfaqe që përfshin. E sidomos të zjarret përfshin edhe terrene ku janë të vështira të përshkume nga automjetet, po duhet krejt në kom fizikisht me shku me shkel krejt atë territor për me bo shurjen atë i zjarri.